Ju e that pak më herë zoti Bozdo që jo se nuk pritej. Pra, opozita në një farë mënyre këto pretendime që po shfaq tani pas zgjedhjeve për prova të mjaftueshme sipas saj se ka patur një krim zgjedhor të orkestruar nga majoranca, e kishte edhe përpara zgjedhjeve. Apo jo? E ka patur vazhdimisht, e ka patur vazhdimisht. Por ju po aq sa kishit këtë pretendim për krim elektoral, po aq shfaqet dhe pretendimi se do t'i fitonit zgjedhjet. Të paktën në disa bashki ku pati një investim më të madh të Partisë Demokrat të opozitës, le themi, vetë zoti Berisha në një intervist pak para mbajtjes së zgjedhjeve ka thënë se Tirana, jo Tirana, ndoshta Durrësi do të jetë blu, Elbasani do të jetë blu. Përse ishte ky besim kaq i madh për fitore zoti Bozdo përpara zgjedhjeve? Edhe pse besonit se kishte, do të kishte krim elektoral dhe se do të ishte në funksion të këtyre zgjedhjeve gjithë makineria shtetërore. Sepse në një fushatë elektorale llogaria është shumë e thjeshtë, Bruna. Domethënë kur shikon diferencën e kandidatëve Ikli Cara në Durrës me rivalin socialiste, e cila është, më falni, por është njëri anonim. Shikon diferencën e Luciano Bocit për Elbasanin me po të njëjtin anonim. Shikon diferencën e Belind Kliçit dhe programit të tij me atë çfarë Erjon Velia, i cili për fatkeq nuk është anonim në këtë rast, por është person i njohur për shkatrimin që ka bërë Tiranës, të përmënyrën se si e ka transformuar Tiranën bashkë me Edi Ramën. Besoj se është plotësisht me bazë dhe plotësisht koherente të pretendohet një fitore të rëndësishme në këto tre qytete. Fakti është që e vërteta nuk është, domethënë fakti rezultoi ndryshe dhe nuk ka asnjë lloj shpjegimi tjetër, absolutisht asnjë lloj shpjegimi tjetër. Të shikohet që në mënyrë paradoksale opozita humbet vota ndërsa majoranca i shton votat. Dhe un personalisht kam qenë pjesëmarrës aktiv në këtë fushatë elektorale dhe më lejon t'ju them që vetëm në zonën ku un punoja në 105 të Tiranës, në njësinë administrative numër 5, ka pasur më shumë se 30 drejtorë të rëndësishëm të administratës qendrore dhe vendore të qeverisës së sotme të Tiranës. Keni shprehur që kundi këtë zoti Bozdo e keni denoncuar? Janë pjesë, jo, këto nuk denoncohen përpara se të shikohen, dhe këto shikohen dhe denoncohen me figurë dhe me emra, janë pjesë raportit që po përgatitet nga Partia Demokratike. Ti shikoje gjithë administratën në të gjitha qendrat e votimit, fisit 5, administrata e ngulur atje. Edi Rama i quan me krenarëri patronazhist. Unë them që janë persona të cilët kanë detyruar në punësit që ta çojnë votën në një drejtim apo në një tjetër. Pra, nuk kam mekanizëm racional që shpjegon në për çfarë arsye duhet të fitohet nga Partia Socialiste Durrësi, Elbasani, Tirana, Kuksi, Shkodra, Kamza, sepse nuk kemi të bëjmë një qeverisje optimale, as në nivelin qendror, as në nivelin vendor, kemi të bëjmë me skandale të plasura njëra pas tjetrës, ne kemi të bëjmë me një, le të themi, mërzitje dhe përbuzje të përgjithshme të publikut, opinionit shqiptar, opinionit publik, me mënyrën se si qeverisët vendin, veçanërisht to tre qytete kryesore. Pra, është komplet normale që në fushat elektorale të shprehësh besimin që gjëja do të shkojë në një drejtim të shkuar. Por ju them që ato 10% diferencë të votave, 45-55% në Elbasan dhe në Durrës, dhe një pjesë e madhe e votave në mënyrë absolute për çka ndodhi në Tiranë, i dedikohet vetëm shtimit administratës publike me njerëz me pagesë që nuk i shërbejnë as interesave të qytetit, vetëm punojnë 100 ditë në parë që në punë deri ditën e fundit për të mbledhur vota. Dhe mekanizmi që është ngritur është vërtet i sofistikuar, është mekanizëm i cili duhet çmontuar, shumë i vështirë për të çmontuar, por duhet çmontuar. Dhe sfida që ka përpara Partia Demokratike është pikërisht kjo.